Zërë bëjtare, në emër të një grupi që kemi firmosur amendimet mbi ndryshimet e ligjit taksave kombëtare, do duhet të kërkoja parlamentit për shkak të sqarimit të 2-3 elementeve që ta skostojnë diskutimin mbi taksat kombëtare në seancën e ardhshme. Faleminderit. Kush është dakord? Ja, një sekond. Kush është dakord që të tërheqen nga rendi i ditës për ligjin për taksat kombëtare ndryshuar? Po mi më qetëso, pa tjetër. Po qetëso. Nuk e kërkoj njëri fjallën për këtë çështje. Po, zonja Tabaku. Ashi e kërkoj fjallën, zonja Tabaku. Zonja Kryetare, ligji i taksave kombëtare ka kohë që është depozituar nga qeveria në fakt pas një konsultim në Komisionin e Ekonomisë. Ligji është klientelist sepse tek vetëm një prodhues krem barista dhe herën e çonshit që në fakt i shërben një grupi aq të vogël njerëzve sa që mund t'ia vendosësh emrin ligji pa ardhur akoma këtu. Ne kemi nevojë në fakt të diskutojmë se si mundet ekonomia të ndihmojë fermerët në përgjithësi. Këto ligje me porosi që vinë në parlament dhe amendimet po me porosi që vinë në parlament në fakt mund të miratoni vetë i kaloni vetë. Besoj që parlamenti sot ka nevojë të dëgjojë se çfarë skemë incentivimi për fermerët po bëhet. Si ndihmon kjo skemë për të rritur për ndihmën eksportet? Si ndihmon skema aktuale me pagesë të VSH-s po një kohësisht dhe mungesë rimbursimit për fermerët për nxitur ekonominë në fshatit që jemi në një periudhë shumë të vështirë? Diskutimet individuale për një ligj që prek një prodhues, unë besoj që ky parlament do të ketë turp të diskutojë. Faleminderit. Po do të shasi. Të qartë më shumë të madhe për zonjën Tabaku, që në rastin më të mirë është krejtësisht e painformuar, në rastin e keq po deformon. Nga parë do të thoja thjesht ndërtimit të komisionit, do të thoja në takimet me grupet e interesit, kemi qëndruar deri në vonë, në fakt, për të dëgjuar, përmend vetë termin barista, që do të thotë, përsëri nuk e ke ide fare çfarë diskutojmë. Më vjen zakonisht, më vjen zakonisht keq. Lutem. Nëse doni të bëni një shërbim, do duhet më së paku të merrni pjesë në diskutimet e Komisionit të Ekonomisë. Dhe po jau përsëris, kemi zhvilluar disa takime me grupe të ndryshme të interesi. Kemi debatuar gjatë me to. Kemi vizituar edhe një diset e tyre. Duam të sigurohemi që po korrektojmë një gabim që është bërë. Dhe arsyeja e shtyrjes është pikërisht sepse në momentin e fundit kemi marrë një shqetësim për cilën ne jemi shumë të djeshëm. Por, së paku, duhet të ishit serios që nëse jemi të shqetësuar, kemi të kryeza. Se kemi zhvilluar një numër të konsiderueshëm takimesh, debatesh, të cilat kemi refuzuar. Nuk keni marrë pjesë dhe fitoni në ditën e seancës për bërësi për mbroni, cim, qfarë, jo dhe duka. Ka një qëtë qafë në nëshim. Për aspektin teknik, nuk keni në dhe kërë. Për shumimi është të korektoj një gabim të bërë. Ka që thjeshtë, letësisht apo vushtë, po, se nuk kemi dorje ne të pranojmë që kur një gjë nuk bëhet mirë, ta korektojmë. Ky është dëshimi. Ju jeni të pagëdushëm. Po, e jeni në përpërmision, e jeni në përpërmizita, e jeni në përpërdebate. Po, në fundit, ti edhi ta shashka këtu, për qëfar? Faleminderit, sot është shansi, atëherë e hedhim në votim. Kush është dakord për është? Jo, por nuk do të diskutojmë, foli një folës pro një kundër, edhe erë në votim. Kush është pro përshpyrjen e projektit për taksat kombëtare? Atëherë, kush është kundër, ju lutem, kush është kundër? Atëherë, 7 vota kundër, miratohet, patjetër do ju japim fjalën. Miratohet shtyrja e projektit për taksat kombëtare ndryshuar.